Situata e krijuar në Kosovë në këtë periudhë kalimtare transferimi kompetencash, si dhe përpjekjet e Beogradit për siguruar një ndarje de facto të Kosovës, ka ngjallur shqetësim tek mbështetësit perëndimor të shtetit të ri. I shefi UNIKU-t në Kosovë, Soren Jessen-Petersen, dhe eksperti i Institutit Amerikan të Paqes, Daniel Server, thonë se rruga për ta shmangur këtë skenar është presioni ndaj Serbisë. Kolegja Akeda Kostresi njofton. Të dy ekspertët thonë se gjendja e krijuar është kaotike në kushtet e paqartësisë kompetencave ndërkombëtare dhe ndikimit që Beogradi vazhdon të ketë tek serbët e veriut të Kosovës. Zoti Server i Institutit të Paqes thotë se duhet bërë qartë që Kosova është e pavarur dhe e gjitha nën qeverisjen e Prishtinës, por ai shpreh shqetësimin se nuk ka pasur hapa energjik për këtë çështje. Nga ana tjetër, unë e kuptoj që nëse ndërhyjnë me energji dhe dështon, gjendja këtësot më shumë dhe bëhet kaos. Kështu që ka nevoj për ndimin e bashkimit evropian dhe disjedhët e komeve të bashkuara për të vendosur autoritetin e Prishtinës në ato zona, por objektivit duhet të jetë që të mos lejohet ndarja. A i thot se të dyja organizatat duhet të kenë një plan për ta frenuar një gjë të tillë. Zoti Jessen Petersen, një nga drejtuesit e një zyre konsulence të quajtur diplomati pavarur, thot se Bashkimi Evropian duhet ja bëjë shumë të qartë Serbisë se nëse do të ecë drejt integrimit, duhet heqë dorë nga hapat që synojnë ndarjen e Kosovës. You cannot on one hand say we will never allow partition and on the other hand do nothing. Nuk mundet nga njëra anë të thua se nuk do të lejojmë kur ndarjen dhe nga ana tjetër të mos bësh asgjë, nëse në fakt ndarja po ndodh në praktik. Ky është investimi më i rëndësishëm politik dhe financiar që Bashkimi Evropian ka ndërmarrë ndonjëherë. Megjithëse zoti Jessen Petersen thot se dëshira ekziston për integrimin e Serbisë në Bashkimin Evropian, ky proces nuk duhet të vazhdojë nëse Serbia pengon rolin e BE-s në Kosovë. Zoti Server është dakord. Not only hope but bring pressure to bear in Belgrade. Ne nuk duhet thjesht të shpresojmë, por duhet të bëjmë presion ndaj Beogradit që të sigurohemi që qeveria e re atje ta kuptojë se ky qëndrim për Kosovën do të dëmtojë perspektivën e Serbisë për të hyrë në Bashkimin Evropian. Ndërsa serbët e Kosovës mbledhin të ashtu quajturin parlamentin e tyre, zoti Server thotë se është e qartë që ai është i paligjshëm. Megjithatë, shton ai, Prishtina duhet ta bëjë të qartë se i mirëpret serbët. It is clearly Belgrade that is preventing the participation. Është e qartë që Beogradi që po pengon pjesëmarrjen e serbëve në Kosovë në institucionet kosovare, dhe është në interesin e Beogradit ta bëjë këtë sepse programi i tyre është për ndarje. Por ai shton se ndërsa serbët e zonave në jug të lumit Ibër po e pranojnë gradualisht pushtetin e Prishtinës, ndërhyrja e Beogradit po e pengon integrimin e serbëve në veri të lumit. Në fakt, zoti Petersen thot se masat të tila si nëzitja e mbledhjes e parlamentit serb të Kosovës e bëjnë më të vështirë për serbët të shohin një të ardhme atje. And most seriously is that çka është më serioze, këto masa sakrifikojnë kryesisht 2/3 të serbëve që jetojnë në pjesët jugore dhe lindore të Kosovës, sepse nga këto masa nëse kanë si synim ndarjen, do të përfitonin vetëm serbët e veriut të Kosovës, duke sakrifikuar shumicën e serbëve në vend. Zoti Jessen Petersen thotë se ndërsa autoritetet e Kosovës kanë treguar maturi dhe durim këto muaj, ata duhet të punojnë më intensivisht për njohjen e shtetit të ri nga sa më shumë vende. Të dy ekspertët thonë se gjendja e krijuar si nga bllokimi diplomatik që po bën Rusia për një njohje të plotë të Kosovës, ashtu edhe nga programi serb për ndarjen, dëmton të gjitha vendet e rajonit, përfshirë Maqedoninë, Shqipërinë, Malin e Zi dhe Bosnjë-Hercegovinën, si nga pikpamja e sigurisë, ashtu edhe bashkëpunimit rajonal. Për Zërin e Amerikës, Keda Kostreci, Washington.